Do me thënë bas 200 gjirove që ka bërë sot, hypes brit e pista, prap nuk është lodër. Prap du t'i hapi pun vetës. Qa po në borë? Nuk e di qa po bën? Bërë super hiperaktiv. Ka që vështirë, sa kjo këtu është, ha? Nga kjo anë zetëm. Ha? Unë kam për të gjithu këtë. Këtë, Everestin të ngjitësh? Po. Ha, të ndoje njërë? Këtë Everestin? Ha? Së po ngjitë do të Everestin, ha? Po, po të ngjitë. Ja, Everestin. Hama! Arrite! Bravo! Wow, bravo! Një fitore! Yes! Bravo! Ishte një gjitja e Everestit. Ja, kjo këtu. Bori, do ikim të ashtë? Ja. Jo? Mirë. Ha, të shohë. Ha, edhe një? Bravo, jam more dorën të ashtë i Everestit. Yes. Jam more dorën. A do ikim të ashtë i bërë? Ja. Hajte pra ikim, se u ersua. Do të gjithë, do të gjithë Si? Aha. Hajde, hajde.